Nuk besoj që do të jemi në procesin do të jetë ligjor. Ligjor për tek çka do të thotë, çka do të thotë që kur të veshin gjyq atje ke të drejtën të bësh deklarime sa herë duash, se je i pandehur. Pyetet për shembull, e para njëherë që ç'a gjykimi do zgjedhë ai? Në rast se ai do të zgjedhë gjykimin e shkurtuar, pa diskutueshëm. Gjykimin e shkurtuar dhe në interes ti është gjykimi i shkurtuar dhe jam i bindur që unë po të isha avokati ti do i thoshe gjykim të shkurtuar. Po të ishe Genzi Kudaj, po se... Po, gjykim të shkurtuar, sepse do përfiton të shumë, i ulësh një treta e dënimit, jo, pasaj plus edhe ndonjë rrethan tjetër mosha e të tjera. Shiko se unë e di këtë se e kam edhe një formim juridik, nuk do të thotë që kërkon një gjykim shkurtuar dhe edhe i fajshëm. Jo, prandaj jo, në asnjë mënyrë. Në rregull. Pra, kërkon një gjykim shkurtuar dhe me ato prova që janë. Avokatët e tij i thonë që me gjendjen që janë aktet në këto 500 faqe unë nxjerr pa fajsinë e tij. Po. Edhe vazhdojnë gjykimi. E ata bëjnë mbrojtjen siç duhet. Dhe ai një treta e dënimit po u dënoi ulet. Po, nuk ka një problem. Për sa i përket problemit që ai, domethënë, mund të jetë agresiv ndaj spaut, ndaj dy prokurorëve, ose i delegjitimon ata. Jo, absolutisht. Sepse absolutisht, sepse trupi gjykus ka dosjen përpara dhe i thot, do bësh deklarimin, po deklaroj për këtë. Ky vendim i qeverisë, pse e nxore? Jo, ky dokument pse ka dalë? Ky privatizim pse u bën? Rastet i lidhe, po spaku ka bërë kështu kështu, zotrit të tërheq vëmendjen. Fol për procesin, fol për këtë çështje. Apo gjykata ka në dorë që të mos patjetër e orienton procesin te provat, te faktet, te baza ligjore e të tjera. Nuk lejo që të mbash fjalimet ti. Në momentin që ti mban fjalimet për të këshillon një herë, dy herë, pastaj do të jashtë në sallë, e të vazhdon me avokatin gjyqin. Jo, kështu që nuk ka ti, domethënë që ti dhe ti shihet përpjetë. Janë të mbyllura zakonisht për mediat? Hapura. Si, apo hapura, do jetë hapur. Hapura. Hapura. Hapura më vete çdo gazetar e tjerë vend. Mund të për të vendosur kamerën se pastaj nuk e di. Kamera dashni lejohet apo nuk lejohet? Nuk lejohet. Nuk lejohet. Vetëm prezenca ka vendos trupi shikues. Hapur procesi. Okej. Si ke pa në Amerikë akoma pikturojnë me dorë. Po, dakor, po.